që po i drejtohen këtij temp. Estrada Profesioniste e Shkodrës festoi ditëlindjen e 60, një rrugëtim i gjatë, i bukur dhe i mbushur me suksese të një shkolle të vërtet humori, prej ku dolën emrat e mëdhenj të skenës shkodrane dhe asaj shqiptare. I gjithë rrugëtimi erdhi i përmbledhur në mbrëmjen festive në një dokumentar të regjizorit Arjan Çuliqi, e pagëzuar humoria dhe shqiptare. Nuk mund të qëndroj dot. Ata i vun vullën humorit shqiptar, duke mbushur me të qeshura spektatorin e duke u bërë ngushëlluese se çdo familje edhe në ditët e vështira. U kujtuan ata që ishin dhe ata që nuk jetojnë më, edhe të munguarit me arsye, apo ata që ja bën me hile stradës, duke u sëmurur në premierën e saj, si mjeshtri i madh Besnik Çinari, të cilit një zëri të gjithë uruan rikësim të shpejt në skenë. Për mua është një vlerë kombëtare, Estrada e Shkodrës. Se Shkodra vetëm humor ka, humor, edhe e nuk arran kur të humor që kina bo, edhe të artista. As mysafirët nuk munguan në këtë natë të ardhur nga qytetet të tjera të Shqipërisë për të nderuar Estradën e Shkodrës. Lum populli i Shkodrës për këtë estradë që ka. Zyrtarisht, Estrada Profesioniste u krijua në vitin 1958 me regjisor Paulin Sekuj. Në qytetin tonë, erdhi si rezultat